e antë hirit të Jezus Krishtit, dhe të lexojmë nga Ungjilli sipas Lukës, kapitulli 15. Dhe nga paragrafi 11. Pra Ungjilli sipas Lukës, kapitulli 15 dhe nga paragrafi 11. Tha akoma, tha Krishti, një njeri i kishte dy bijë. Meri u i tyre i tha babajt, atë me pjesën e pasurisë që më takon, dhe i ati u andau me styre pasurinë. Në bas pak ditësh, biri meri mblodhi çdo gjë, shkoi në një vend të largët, dhe atje e prishi gjithë pasurinë duke bërë një jetë të shturur. Por si shpenzoi të gjitha, në atë qytet ra një zi e madhe buke, dhe ai filloi të jetë në hallë. Atëherë shkoi e ju ngjit pas një banorit atij vendi i cili e qoi në arat e tij që të ruaj derrat. Dhe ai dëshironte të mbushte barkun me lendet që hanin derrat, por askush nuk ja jepte. Atëherë erdhi me vete dhe tha: sa punëtorve me ditës të atit tim u tepron buka kurse unë po vdes nga uria. Do të qohem dhe do të shkoj tek im at dhe do t'i them atë me katova kundër qilit dhe para tejet. Nuk jam me i den të quhem i të birë, trajtom si njën nga medicit e tu. U qua pra dhe shkoj tek i ati, për kur ende ishte largë, i ati e pa dhe dhemshuri, u lëshua vrap rambi qafën e ti dhe e puthi. Dhe i biri i tha, o atë me katova kundër qilit dhe para teje, dhe nuk jam me idejnë të quhem birit. Por ja t'ju tha shëptorve të vetë, silni këtu robën më të bukur dhe visheni, i vini një unaz në gisht dhe sëndale në këmbë. Ndirni jashtë vichin e majmur dhe thereni, të hadhë dhe të gëzohemi. Sepse ky biri im kishte vdekur dhe u kthye në jetë, kishte humbër dhe u gjetë për sëri. Dhe filluan të bënin një festë të madhe. Djali i tij i madh ishte në ara dhe kur u kthye dhe ju afrua shtëpisë, dëgjoi këngë e valle. Atëherë thirri një shërbëtor dhe e pyeti ç'ishte e gjitha kjo. Dhe ai i tha: u kthye yt vëlla dhe yt atë thërri viçin e majmër, sepse ju kthye djali i shëndosh e mirë. Kur i dëgjoj këto, a ju zëmërua dhe nuk deshi të hynte. Atëherë i ati doli dhe ju lut të hynte. Por a ju përgjigj të atit dhe tha, ja u ben kaq vite që unë të shërbej dhe kus kam shkelur asnjë nga urdhrat e tu. E me gjithate, kus me ke dhen një kec për të bërë një fest me miqtë e mi. Por ky, kur u kthye ky djalit, që prishi pasurin tënde dhe me prostituta, ti there për të viqin e majmër. Atëherë i ati i tha, o birë, ti je gjithmonë me mua dhe çdo gjë që kam është jotja, por duhet të festojmë dhe të gëzohemi, sepse ky vëllajyt kishte vdekur dhe u kthye në jetë, kishte humbër dhe u gjetë përsëri. Amin. Shëmbëltyra e quajtur shëmbëltyra e djalit plagëprishës, por në të vërtet është shëmbëltyra e dashurisë së atit. Kjo shëmbëltyrë është shëmbëltyra e karakterit njerëzor përsa i përket djalit të plagëprishës. Një shëmbëltyrë që shfaqet dhe shfaqet plotësisht, shfaqet fjala e Perëndis, shfaqet vetë Perëndia dhe shfaqet edhe njeriu përpara dashurisë së Perëndis. Është një shëmbëltyrë e veçantë. Një atë kishte dy djem dhe një shtëpi të madhe, në të cilin në atë shtëpi kishte me bollëk gjithçka dhe kishte shërbëtor dhe shërbëtore që shërbenin atit, që shërbenin bijve të tij, që shërbenin asaj shtëpie, pra i shërbenin shtëpisë së Zotit të tyre. Por gjerat vazhduan dhe marrin një lloj mënyre të habitshme. Djali i vogël papritur
nuk deshi të qëndronte më në shtëpinë e atit të tij. Diçka ndodhi brenda tij, diçka ndryshoi, diçka ka ndryshuar brenda tij. Dhe don që të dalë nga shtëpia atit të tij, don që të ikë, don të largohet nga prania e të atit, nga bekimi i të atit, don të largohet nga shtëpia e atit të tij. E habitshme, por ja që është e vërtet. E vërtet është sepse zemra e njeriut është e pabesë dhe është shumë tradhtare. E vërtet sepse djalli ka vendosur një mision në veten e tij që të thundojë qoftë mundur edhe të zgjedhurit. Të largoj bijtë e Perëndis dhe bijat e Perëndis, ti largoj dhe të nxjerr jashtë sigurisë dhe jashtë bekimit të Atit. Ma si bëhet kjo? Si është e mundur të bëhet kjo? Është e mundur dhe është e vërtet. Dhe kështu djallin do ta shohim si një gjyqtar peshku i cili merr një grep e hedh dhe vendos atë që vendosim të grepi, një gjë shumë të bukur që dhe mund të tërheq peshqit të grepi. Dhe askush nuk mund ta të ndojë Zotin, sepse nuk të ndohet, dhe vetë Zotin nuk të ndonë askend. Por njeriu të ndohet nga vetë vetja dhe nga vetë dëshira e ti, i cili tërhiqet dhe mashtrohet, si pas dëshirave që ka. Ka bolek në det peshku, por ja që zemra ti e drejton tek ajo që peshkatari ka vendosur në grepin për ta tërhequr. E tërheq në dritat e Babilonis, e tërheq në shijimin e mëkatit dhe nuk e llogarit se është i përkohshëm. Dhe shikimi i ti, sytë e ti shikojnë majtas dhe djathas, dhe zemra i ti trënditet dhe shqetsohet. Ngrihet dhe ose ngrihet lart trupi i tij, mendon dhe llogarit, nuk flen natën dhe dëshira e tij gjithnjë shtohet. Nuk do të vi momenti, themun, si njëri që jam, që do të bëhem 18 vjeç dhe të iki. Por nuk është që të ikish në atë moshë, por që të ikish nuk është mosha, por është zemra, dhe ja që bindet. Dhe bindet nga zemra e ti, dhe bindet nga tundimet që i vinë, dhe bindet nga dritat e Babilonis, dhe bindet nga shijimi i mëkatit, që të shijoj mëkatin. Dhe tani me nuk don të qëndroj me në shtëpin e atit të ti. Dhe Perëndia, vëllezër të dashur, e duron dobësin e njeriut dhe ndihmon njeriun. E duron paditurin e njeriut dhe ja shfaq. E duron dhimbjen e njeriut dhe sëmundjen e ti, dhe lutjet frymja së vërtet, frymja e shenjt. Por aty ku nuk mundet të bëj asgjë dhe është plotësisht i pa fuqishëm i plot fuqishmi, është aty që nuk ndërhyn në dëshiren e njeriut. Pra, i pa mundshëm i plot fuqishmi që të bëjë diçka. Dhe tani me ka ndeshjen e ti, ati vepron dhe unë veproj, thot Krishti. Por, pranon i përullur, pranon me dashuri, por nuk mundet që të bëjë tjetër përveç se të pranoj dëshirën e birit të tij. Ma vall, ky at i cili njeh gjithçka kur dëgjoj nga djali i tij se dua të ndash pasurinë gjysmën mua dhe gjysmën djalit tjetër, sa zemra e tij u trëndit, sa sytë e tij u mbushën me lot. Ankth, frikë, shtrëngim, por nuk ndërhyjnë të datë.
nuk mund të të ndërhynte, nuk mund të Zoti i plotfuqishëm që të kundërshtoj dëshirës e njëriut dhe i bindet kësaj. Don, o biri im, pjesën të ndët të pasuris, merre, nuk e pyet se për qa e don, përse qa të ta bësh, sepse është Zot dhe nuk është njëri ashtu si kur bëjmë ne. Është Zot. Është besnik në fjallën e ti dhe nuk e mohon vetën e ti. Dhe pa kundrështuar as pak, pas qëllur as një kundrështim, ku shpirti ti një shpirt i plagosur e hap portën dhe i thot ik. I gëzuar djali, ja rita, shpëtova nga baba im dhe nga nëna ime, ku janë shumë të ashpër, shpëtova nga kisha, gjeta lirin time, jam i lirë tani, me të vërtet jam i lirë që të bëj çfarë të dua, dhe nuk e din se deri në atë moment ishte i lirë dhe tani e tutje dhe të jetë i lidhur. Në të kundërt i shikon gjerat, në të kundërt e informon zemra e ti, dhe në të kundërt e informoj djalli, bota dhe Babilonia e kësaj bote. Dhe çdo vendim i joni ka shkaqet që e pasojnë. Jetoj në mënyrë të shturur, e shijoj mëkatin e botës, gëzohem në mëkatin e botës, por nuk e din se ky lloj gëzimi është i përkohshëm dhe i humbi të gjitha dhe vazhdoi që të bjerë në hall. Kjo është karakteristika e njeriu që largohet nga ati. Kjo është karakteristika e ditëve të sotshme. Njerëzit vazhduan të bien në hall. Dhe kjo nuk rregullohet më. Por edhe në qoftë se për momentin rregullohet, është sikur sëmundja dhimbjet e gruas shtatzën që shkon për të lindur, ku njerëzit do të thojnë paqe, paqe, akoma më dhunë do të bjerë mbi ta. Nuk ka asnjë lloj mundësie që të vijë përsëri në begati dhe në bekim njeriu i shturur. Do të mungojë gjithçka, nga halli në hall do të kaloj. Nuk do të ketë asnjë mundësi që të vijë në begati me planetin që jetojmë në te. Nga halli në hall do të shkojë. Sepse edhe pse Zoti i fton njerëzit, njerëzit nuk japin kujdesin e duhur. Edhe pse Zoti ju thret duke ju thënë kthehuni, ata shkojnë përsëri tek idhujt, tek balet dhe tek toka e shturur, në vendet e shturura. Nga halli në hall, dhe kjo është një fjalë profetike, jo fjalë profetike imja, por fjalë e Perëndis. Nuk ka shpëtim në padrejtësi, nuk ka bekim në mëkat, nuk ka begati në paudhësin dhe në distancimin e njeriut nga Perëndia. Halle, shtrëngime dhe këlthit në ankthi, humbje e shpresës, sepse shpërblimi i mëkatit përfundimisht është vdekja. Por ja që Perëndia, ati, përsëri e don djalin e shturur. Nuk e gërsohet, nuk e humb durimin e ti, por me durim të madh, dhe me një dashuri gjithnjë që shtohet në te, pret që të vi i biri në vete, dhe dhe të vi në vete, dhe shumë të të vi në vete, sepse vrumbullon Zoti, si një luan, duke thënë të ndohuni, besoni ungjillit, sepse është afër mbretëria e qiellit. Por ja që ka akoma rrugë për të bërë djali i shturur,
djali i cili u largua, djali i cili u distancua nga ati, i ti. Tani, kur u bën një zibuke e madhe, dhe fjala Perëndis na thot, zibuke në për disa vende. Dhe njerëzit do të jenë që të hanë dhe të pinë duke mbjellur dhe duke ndërtuar, duke martuar dhe duke u martuar. Pra, në mëkatin, në derdhjen e mëkatit, mungesa do të vijë. Njerëzit do të binë në hallë, dhe nuk është që do të binë hallë vetëm për gjërat dhe për ushqimet, por do të binë në hallë. Pra, do të vijë problemi tek dashuria, tek besimi, tek paqja. Tek të gjitha të mirat, sepse çdo dhënje e mirë dhe çdo dhënje e përkryer, sidoqë që të quhet, qoftë materiale, qoftë njerëzore, qoftë frymërore, gjitha të mirat vijnë nga Ati i Dritës. Dhe nëse Ati i Dritës nuk jep, atëherë mungesë e madhe, atëherë ankth do të pasoj. Ankth për qeqet për të përmbushur, ankth për fëmijët, ankth për drogën, ankth për sëmundjet, në ankth, në frikë dhe në vdekje. Deri sa shkoj dhe gjeti biri, një princ, biri i Atit, gjeti një njeri, një banor të vendit dhe i thot, me lejo që të kullos derrat e tua dhe të më japish nga ushqimi derrave të han nga ata në mënyrë që të mbushi barkun tim me ta në këtë munges që na mungon ushqimi. Dhe princi i derrave, as edhe nga ushqimi derrave nuk i jep për të ngren. Princi i kësaj bote, djalli, sepse janë delet, por janë edhe derrat. Ekzistojnë të tunduarit, por ekzistojnë edhe ata që tundojnë të tjerët. Dhe ai u ka ndandis që të jetë në pushtetin e princit të derrave. Dhe mbeti i vetëm, pa patur asnjë shpresë. E din çfarë do të thotë të jesh i vetëm dhe të mos kesh shpresë. Në një jetë tragjike, në një jetë ku nuk ka as të tashme dhe nuk ka as të ardhme. Por e falenderojmë Perëndin, sepse erdhin në vete. Nuk na thot Zoti se si erdhin në vete, por unë di se Perëndia kaq shumë e deshti sa e vajosi me mëshirën e tij. Domethën e kujtoi. Domethën i kujtoi ditët e kaluara, ditët e mira, atëherë kur shijon të gjithçka në shtëpinë e Atit të tij. I solli figura përpara tij me mënyra të ndryshme dhe mënyra të ndryshme përdor Zoti që të sjell dhe të shfaq dhe të kujtoj qoftë me ëndra, qoftë me lejon disa lloj gjendje që të ndodhen në jetën tënde dhe në shumë mënyra Zoti mundet që të zgjojë. Shumë mënyra përdor për të zgjuar. Nuk erdhi ai vetë nga vetja e tij në vete, por e pau të keqen. Pa u vdekjen, dhe atëhere erdhin e vete dhe u kujtua. Dhe kur erdhin e vete, tha, ma, sa punëtorve me ditës të Atit tim u të prën buka, kurse unë po vdes nga uria. Aje që pau është se e kuptoj se po vdes nga uria. Nuk e di nëse keni ndodhur në një herë, ju ka ndodhur në një herë të jeni të uritur. Urej që askush të mos të ketë kaluar këte, por do të thoja se do të jetë tragjike. Të futesh një shtëpin tënde dhe të mos kesh një gotë qumësht. Të futesh një shtëpin tënde dhe të mos kesh një copë bukë.
Ajo ku tek ne, mbase duket pak tronditëse, por e largët nga ne, kjo është e përditshme në 2/3 e njerëzimit sot dhe në një shumicë të madhe sot. Sa nga ata Zoti do t'i sjellë në vete, që të kuptojnë, që të vinë në vete, se vetën dhenjë të mira dërgon Zoti. Djalli është ai që shkatëron. Është vdekje prurës që nga fillimi, i cili bën që të bien në hall njerëzit, i cili heqen, i cili është vjedhës, sepse është vjedhës dhe grabiqar. Sa të ta kuptojnë? Shumë kanë për ta kuptuar, vëllezër dhe motra, sepse është i shkruajtur. Erdhi në vete dhe mori rrugën e kthimit, ashtu sikur se ishte i palar, i cili vite era e derrave, ishte i dobët, i mbetur. Ma kumët mund të mendonte tani me për jetën dhe për shijimin e mëkatit, sikur e shijej pak për para. Para e që është rëndësishme dhe falenderoj për endin, sepse sa herë që e lexoj, dhe u ngrit dhe shkoj drejt atit të ti, dhe kur ishte ende larg, i ati e pa me dhëmbshuri, u leshua vrap. Edhe pse ishte shumë larg duke ardhur, ma çfarë bëri ati? Ati e priste. E priste dhe shikonte nga larg se kur do të vi. Zemra ti ishte mbushur plot në dhëmbshuri. Kur do të pendohet? Kur do të ndërroj mendim? Kur do të kuptoj? Kur do të vi në vete? Dhe ajo kur nuk ka kufi për Zotin. Dhe nga larg e pau. Dhe u lëshua me vrap, pra braktisi shtëpinë e tij dhe vazhdoi të vrapoj. Rambi qafën e tij dhe e puthi. Dhe falenderoj Perëndin për gjuhën greke. Nuk thot e përqafoj, por thot rambite. Do më then, rambite me gjithë trupin e ti, me gjithë shpirtin e ti, me gjithë zemrën e ti, rambite. Dhe jo vetëm e puthi, por e puthte. Vazhdoj ta puthe në sy, në duar, në këmbë, në vesh, në flok, kudo, kudo. Vazhdoj ta puthe, sepse dashuria e ti u derdh dhe erdhi me dëshirën e ti. U kthye dhe erdhi vet. Le që edhe lutjet e ndërmjetësit, që është ndërmjetësi mes njeriut dhe Perëndis në qiell, edhe lutjet e ngushëlluesit këtu në tokë, për mëkatin kishin rezultate të mëdhaja, për dhe vepra Perëndis në jetën e ti kishte rezultate më serioze. Në gëzimin e ti, si që ishte gëzuar, vazhdohet që të rregullohet gjendja. Nuk qëndroi për shumë kohë, nuk i tha e të më thua se a je penduar apo je kthyer, nuk i tha kusht, nuk i kërkoj kushtet, sepse dashuria nuk vendos kushte. Dashuria nuk ka kufinj dhe kushte. Dashuria është e përkryer, është e plot, është e lavdishme dhe e shenjt dashuria e Perëndis. Ja të shohim valli e penduar, ma deri sa erdhi, ja të shohim jetën e ti, ma deri sa arriti këtu, thërret shërptor të ti. Silni këtu jashtë, sepse nuk futet dot brenda ashtu sikur se është. Për para se të futet brenda, duhet që të rregullohet. Silni këtu jashtë robën e parë, robën e bukur. Visheni atë, vini në unaz, në gishtin e ti, dhe mbathni sandalet në këmbët e ti. Dhe përsëri, princ, me veshin e shpëtimit të ndritshme, me fejesën e frymës së shenjtë, me unazën e frymës së shenjtë në dorën e ti, dhe me sandalet e ti, me ungjillin e paqes së Perëndis në këmbët e ti.
dhe i mbushur me gëzim. E shpreh gëzimin e ti, tek të gjithë shtëpia e ti. Shumë gëzim i madh bëhet në qiell, në mes të engjive të Perëndis, në mes të atit të birit e të frymës së shenjtë, në përpara të gjithë fuqive qiellore, kerubinëve dhe serafimeve, për një mëkatar bëhet gëzim, për një mëkatar që kthehet. Shumë gëzim bëhet, sepse është gëzimi që jep vetë Perëndia. Nxirrni jashtë viçin e majmur dhe therreni. Të bini qësht më e mirë që të ushqej birin tim dhe bashk me birin tim të hanë të gjithë së bashku. Qengjin e vogël që interesohemi për te, me mishin më të mirë që ka, me viçin më të mirë, silleni këtu për birin tim, sepse unë jam Perëndi dhe nuk jam njeri. Dhe unë jam i durueshëm, jam i mëshirshëm, kam mëshirë, unë jam dashuri. Por ja që tani shfaqet ai që është njeri dhe nuk është Perëndi. Zot na ruaj. Do të guxoja të thoja, vëllezër dhe motra, nga ana njerëzore, do të thoja se përfundimisht nuk rrezikonte kaq shumë që të vdiste ky djalë i shturur, aq sa rrezikua ai që të qëndroi besnik pranë atit të tij. Djali i shturur erdhi me një zemër të butë, me një frymë të përulur, duke thënë, nuk jam i denjë të quhem biri jot, me bëjnë si një nga shërbëtore tuaj. Por njeriu që nuk është Perëndi, njeriu që jep të drejt vetit, kur dëgjoj, pyeti dhe mësoj se është thyrë vëllai i tij, që ishte djali i humbur dhe u gjetë, kur mësoj se ishte gati për të vdekur dhe u ringjall, u egërsua. U egërsua vllai i tij i madh, sepse nuk mund të kuptonte frymën e atit. Dhe nuk donte, thot shkrimi, që të futej brenda në festën. Dhe nuk donte të hynte të brenda, u zëmërua dhe nuk pranoj të hynte të brenda. Dhe ati doli jashtë, sepse e pa se rrezikun që i kanose djalit të madhë të ti. Dhe vazhdoj që ti lutej, dhe përsëri zemra e ti plagoset, sepse shikon djalin e madhë të ti, duke i thënë të lutem eja brenda. Vëllai jot, i vdekur ishte dhe jetoj përsëri, i humbur ishte dhe u gjet përsëri, duhet që të gëzohemi, heja brenda dhe ti. Por ja që vazhdon që të jetë njëri dhe jo Perëndi, por jo vetë njëri, por as pak nuk i ngjan Perëndis. Dhe vëllezër dhe motra, të kemi kujdes që t'i ngjajmë atit ton, t'i ngjajmë atit ton të dashur. Ja kaq kohë kam që të shërbej. Kaq kohë kam që të shërbej dhe kur s'kam shkelur asnjën nga urdhrat e tua. Dhe thot të vërtetën, por e shikon të vërtetën në të kundërtën e asaj që shikon Perëndia. Kaq vite ka që të shërbej, kur s'kam shkelur asnjën nga urdhrimet e tua. Dhe ti, kur s'me ke dhen edhe një kec për të bërë ndonjë festë me miqtë e mi dhe që të gëzohem me ta. Por kur erdhi djali yt, ai që prishi gjithë pasurinë me prostituta, me katari dhe i keqi, ti therre për të akoma edhe viçin e majmër. Pra njeriu ka kërkesa, ka kërkesa logjike, por nuk ka frymën e Perëndis. Dhe sot, këtë të lutemi, ashtu sikur se thamë që nga fillimi, të dënojmë kërkesat tona dhe logjikën tonë, dhe të kërkojmë frymën e Krishtit. Sepse shkrimi thotë, ai që nuk e ka frymën e Krishtit, nuk është i Krishtit.
Fryma e Krishtit është dashuri. Fryma e Krishtit është flijim, është ofertë. Nuk ka që të kërkoj për veten e ti. Edhe nuk ka që të hakmerret. Nuk ka pushtet për mbi njerëzit. Nuk ka lavdi njerëzore, por më e madhja është se ka kryq dhe ka për të bërë flijim. Atëherë jati vazhdon. Por tani gjërat këto janë shumë të vështira. Tani djali i madh i ti ka marrë rrugën e keqe, ku nuk e dim se si do të mbaroj kjo rrugë. O bir, ti je gjithmonë me mua dhe çdo gjë që kam është e jotja. Por duhet të festojmë dhe të gëzohemi. Duhet të festojmë dhe të gëzohemi, sa krim që ti nuk u gëzove dhe sa krim që ti nuk festove. Por duhej, sa e keqe, sa krim, ku edhe pse duhej të festojmë dhe të gëzohemi, sepse vëllai yt ishte i vdekur dhe u kthye në jetë, kishte humbur dhe u gjet përsëri, ti në të kundërtën u zemërove dhe humbe. Dhe nuk pranove që të futesh në gëzimin e Zotit tënd. Ka dhe mpshuri edhe për djalin e madh, për nuk bëndot asgjë, do të lej. Do të lej të bej atë që donë, dhe do të ketë përsëri një shpres në zemër të ti, do të vijë edhe ai në vete. Të pres, do të vish në vete. Sot, vëllezër dhe motra, të vim në vete të gjithë, të vim të gjithë në vete, sot. Amin.